Olha, você de mango está uns pintas. Está de lá, é tu. Está de ir para nós e para nós e para nós. Olha, o tio que está em situado, não é eu? O que é para não é eu? Eu, tia, se escuto no Prime, do que andou para a Lívia para moi, do que a gente me tem ganhado se coxicha, é de bom te acolher, dá um retu, se acordou até a primiteta, então do que é melhor. Edhe mua më tha, pse s'më fletë mua ti, pse s'më afronë, ti mi njëronë. Ashtu e ka jo. Po shikot sa kishë ka për të përfunduar, se e ka njësur me cunat, e kanë zbuluar, tani me femrat është ndarë. Shkoj dhe bardi vogët është. Prit, o, sa shohë do kemi... Ta e përdori në bëke kanë top, kjo lëpijet. Zarë pra, i kanë dajtë të... Sa të juli, sa të gazi, sa të... A ti zgjerave, sa e të rëzidhe me juli me gazi. Ti s'ka përgjetë rratë. Da janë kotë, ma. Në plasë është para publiku të dalë njerë i nominim e ti thotë, ti thua që... Me dalë ajo në nominim, për shambull, me shumë njerës ajo detë. Po, po. O e dalë i nominim, këtë do me heqë. Disi heqë në 10.000 dhe direkt. Qum! Asa e një do dalë direkt masë. Të takoj ashtë. Dhe fakti që ajo gja ka kryuar në një javë ca antipati në përshpi, nuk është shenjë mirë. Nuk për mua nuk ka asë. Edhe pash që kishte një ndjenjë superioriteti. Po, pa kjo që... Donte të fërkoj me mua një ditë parë syja. Unë nolla një batut me gazin, a e donte të grinde, i nuk e di, donte të këshu. Edhe unë i kërë në gjithë me shumë qëtësi. Donte që ta vazhdonte, unë e ndërpreva, nuk e lëshë. Po, mësi i prëndësi. E, Juli pa thoshte, po pëse na i latë sin juve tha vazhdojeni? A të do. Fare unë. Sepse është inexistente, e kupton? Unë nuk vazhdova. E dhe në kafe, pas ta e po ti, po këshu pëse ma bërë ashtu, pëse që... E ke përsysh, a e frit, se di që më tha? Mos u merë me mua, ti tha meru me x-i dhe me y-i. Ashtu e ka, pra ashtu e ka. Pse i tha shumë, qa ka x-i dhe y-i, qa ka mune të ashtu jem me mirë se neti? Ma thuaj pëse? Jo po se thash në atë kuptim, e thash këshu e thash ashtu. Ore, po të më të mërë. Ta një muaj tash s'ma justifikon, do të edhe unë. Po t'i them këti, ore, mos u mërë me mua, shko mërë me atë murin atje. Me qa kuptimi ta them? Nuk ka kuptim pozitive, kuptam? Ajo po kërkon të kryoj diçka, që mund të qëndroj, se ndryshon nuk qëndrone. Kupton edhe po e mërë, po i shikon situata. Ta një, kush është ka remi ashtë? Kush da hajtë tunëci? Dhe tunëci dhe afusur në sajtë, dhe igja se e shkaj. Po atë e disi e nëzirja është vetës, me dy fjallë. Po pritë që ka ardhur anë. E disa shumë impulsiva. Po e di. Edhe shumë... Fakti që kërkon të jetë një grupë dhe të këtë mbojtje, të regon të më thënë që nuk mund t'ja dalin do të vetëme. Bëj pyetje serioze. Nuk të marrë një intervjistë nëjësë. E kam serioze, shti. Mua. Të bëj një pyetje serioze dhe tunë, se dhe lidhë me t'i qka, po mos ma thuj, mos ma përdor këte që. Po mosi mund të nëzirësh nga vetë. Nga vetë i aftu, se ka menduar në njërë? Nuk, jo ti, mëj, këto. Si pas mendimi. Nuk të nëzirin dhe. Nuk të nëzirin dhe. Pse? Sepse... Nuk mendoj që ti do t'i japësh rëndësi, se ku kush e ditë të tonë, ti nuk do bjesh pra. Nuk bje pra ti. Ta shfridzosh nga jashtë për ta bërë këtu, nuk duke që që e ullet. Njerës dhe që nuk bëjmë, pas e varët se që është. E gjë... Shumë është qovë që e ke përësysh. Nga ta? Shumë qovë që e saj për shumë qovë një ofë ma. Në pas një ofë. Pa, edhe? Edhe në duhet e edhe që se nga të djetëra. Dhe ajo ka i natët vjetër me ty, apo ti me të? Në s'kam i natë mas njëma. Po tani ajo ka i natë me ty për të mua petë? Po, po, këta e të shikë, të kam në nëshë dhe. Kjo s'është rësua për të patur t'i natë? Për të bëj natë, për të bërë të tipin që të rrimë pëjsh punë, a këta, se t'i natë s'ka shansë t'i këtë. Po, që ato më thë dhe mua, ja. Dhe me që kush jam unë, kush i të. Po, e del tua, e arrida që dhimit. Nese, nese, se bëtë të mbisera më skuqenë këtë tjera për shumë si tjetër. Po të vjeni natë me fakti që erdit, u kruajt, në më thënë që pëse së fletë, folën, respektovën dhe ikë. E kam parta.